Mirë se erdhe Ramazan. Sot e nisëm më ndryshe emisionin Musliman, për t'ju uruar mirë se ardhje muajit të shenjtë të Ramazanit. Kur e këm nisë me nxinu, 8 vjetë i këm poshë. Muj madhëreshëm është muj i badetit. Kujtimet më të bukura që i mbajmë në mend janë zimin së fërë. Prej krejt muajve të tjerë, në Ramazan si kur gjithë shka forcohet më shumë. Muslimanve ju që shtyra. Një ndër qëllimet madhore të agjerimit është formimi i karakterit të njerëzit. Me çka me bo i ftare? Me hurme, me një ose tre hurme. Të shish kebab ose mishën telm. E ora tik tak tik tak, shkon një djali prend me paduri. Muaj i prill gjithashtu njihet edhe muaj i ndërgjegjësimit ndaj autizmit. Unë kam djalin Arbenin 32 vjeçar me autizëm. Ai ishte rrugtimi im me 2009-ën ku as vetë s'kom ditë se si do të merr kakje. Prindi duhet me qenë numër një për me dhonë di e me di që ka fëmiu ka. Sigurisht që kjo rrugë nuk ka qenë e letë për ty, zonja Shpresa. E marim për asgjë, ose nuk dojmë mu marë me këtë komunitet, ajo është torpë. Aty ku ka rini, ka shumë dashuri. Ka ndo një sekret që s'ma ke thonë. Tu pa kipna e në tranë.